Dy ditë më parë, kompania celulare One Albania u sulmua nga grupi hakerave Homeland Justice, i cili ka njoftuar në rrjetin Telegram se ka marrë të dhënat e sistemit të kësaj kompanie duke zbuluar të vërtetën se nuk janë të sigurta. Tashmë të dhënat e shqiptarëve dhe të institucioneve shtetërore me shtyrë të drejtësisë, policisë dhe sigurisë kombëtare që kryejnë shërbimet nëpërmjet rrjeteve të One Albania janë në duart e grupit hakerave iranian, të cilët mund t'i përdorin e t'i shesin ku të duan. Fillimisht kompania One Albania heshti për këtë grabitje të dhënash, pastaj pagoi disa media për ta mohuar sulmin, ndërsa faktet e publikuara dhe reagimi publik detyruan pronarin e kësaj kompanie të pranonte sulmin nga hakerat. Në deklarimin e saj, One Albania mashtroi duke e quajtur hakerimin incident i vogël pas një pasojë në shërbimet ndaj klientëve si telefonitë celulare fikse IPTV, kur faktikisht shërbimi u ndërpre dhe pati probleme të shumta deri në mesditë. Përveç mashtrimit parë, pronarët e One Albania mashtruan përsëri duke thënë se të dhënat nuk janë grabitur nga hakerat e janë tepër të sigurta. Madje për të krijuar bindje te klientët, deklaruan se siguria e dhënave është konfirmuar nga KEP dhe Agjencia Shtetërore e Sigurisë Kibernetike, kur siç dihet, këto dy agjenci nuk garantuan dot as të dhënat e TIMS, të policisë, SHISH dhe Kuvendit, por edhe nëse hakerat nuk do t'i kishin grabitur të dhënat e One Albania ose nuk do të sulmojnë më këtë kompani celulare. Të dhënat e shqiptarëve dhe të institucioneve shtetërore të drejtësisë, policisë e sigurisë kombëtare që prej muajit mars 2022 janë në duart e mafias ballkanike e ruse, sepse kompania One Albania është 100% në pronësitë hungarezit Gellert Zoltan Jasaj, ortaku dhe miku i kryeministrit Viktor Orban dhe i oligarkëve të Vladimir Putinit, fakt që mjafton për të bindur se të dhënat që kalojnë në rrjetet e komunikimit të kësaj kompanie nuk kanë siguri konfidenciale. Më konkretisht, pronari hungarez Gellert Zoltan Jasaj, kompanisë One Albania është i skeduar nga SBA për pastrim parash në Hungari, Bullgari, Rumani, Serbi, Bosnjë-Hercegovinë, Turqi, Mali, Zi, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëri dhe me OTP Bank Albania, po kështu është i skeduar për skema mashtrimi financiar, trafik fiktiv aksionesh e kapitalesh, evazion fiskale, pastrim parash me kompaninë 4 i gënyrt, KZF Vagion Kezelo KFT, Konsum Befektetesi, Es Vakyko Kezelo Nyrt, Hungest Hotels Sallodaj Paris RT, Apenin Vagyon Kezelo Holding Nyrt dhe SSD Group KFT. Këti ortakut oligarkëve rus të lidhur me Vladimir Putinin të drejtën për të pasur në dorë të dhënat e shqiptarëve dhe të institucioneve agjensive të sigurisë kombëtare, ja dha vetë kryeministri Edi Rama duke i miratuar blerin e kompanisë One Albania, paçka se e dinte që hungarezi Gellert Jasaj është i skeduar në SBA.